I dërguari i posaçëm i presidentit amerikan për bisedimet Kosovë-Serbi, Richard Grenell, qëndron sot në Prishtinë si pjesë e një delegacioni që drejtohet nga shefi ekzekutiv i korporatës ndërkombëtare të Shteteve të Bashkuara për zhvillim financiar Adam Pohler dhe shefja e Bankës për Eksport-Import, Kimberly Reed. Delegacioni amerikan, pjesë të cilit janë edhe zyrtarë të tjerë të lartë nga Departamenti i Energjisë dhe Biznesit në Shtetet e Bashkuara, pritet të zhvillojë takime me zyrtarë të lartë të qeverisë dhe udhëheqjes të sektorit privat. Delegacioni përveç Prishtinës do të qëndrojë edhe në Athinë, Beograd dhe Jeruzalem. Korporata ndërkombëtare e Shteteve të Bashkuara për zhvillim financiar paralajmëron hapjen e zyrës së parë në rajon, duke vendosur një prani të përhershme në Beograd që do të lehtësojë zbatimin e projekteve me përparësi, si autostrada e paqes që do të mbështesin hapjen e vendeve të punës dhe zhvillimin ekonomik në rajon. Kjo korporat dhe Banka për Eksport-Import nënshkruan gjatë kësaj jave letrat e interesit me Kosovën dhe Serbinë për të ndihmuar financimin e autostradës së paqes mes dy vendeve. Në shkrimi letrave pasoi dakordimin e Kosovës dhe Serbisë më 4 shtator në shtëpinë e bardhë për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike. Ambasadori Grenell ka shkruar në Twitter se zbatimi i marrëveshjes Kosovë-Serbi është përparësia e administratës Trump.